Të ndëruar shikues, për shëndetje, jem në mes të fushatës gjithore. Ky është debati 16 me radhë, ku të ftuar janë kandidatët për asamblin nga Komuna e Vitis. Edhe gjatë këti debati, do të flasim për përqindjën e përmbushës e premtimeve gjatë këti mandati 4-vjeqar. Hapsirën vendi marse që është dhënë grave në Komunë të Vitis, gjendje në shëndetësi arsim ekziston ose jo meritokracia në Komunë të Vitis, si dhe për planet konkrete që kanë subjektet politike në mandatin e arshëm 4-vjeqar. Sot me ne janë, Zoti Hasan Aliu nga LDK, Zonja Liridona Bistimi nga Vetëvendosje, Zoti Besim Ymeri nga AKR, edhe Zoti Taulan Hajiu nga PDK. Mirë keni ardhur. Së qetë. Pa diskutim që fillojmë edhe këtë emision me planet që, i keni për këtë mandat 4-vjeqar. Do të flasim pastaj edhe për përmbushjen e premtimeve që keni bërë me qenë se edhe jeni bartës i pushtetit të dritashëm. Çfarë plane keni në këtë mandat 4-vjeqar? Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes juve si RTK, t'ju përshëndes edhe për iniciativën e parë që pas luftës për ardhmëri ansambllistat komunal që konkurojnë kanë hapësirë mediatike tek ju. Ti përshëndes të gjithë qytetarët e komunës Vitis pa dallime. Ne si LDK edhe në këto zgjedhje lokale kem hy me kandidat për kryetar komune, kem hy me listë të plotë me 29 kandidat të cilët garojnë për ansamble komunale. Dhe pas këtë kësaj ne kem bërë edhe programin qeveris i cili do të shtjelloj në vimësi në pikat shkurta. Programi jon është i ka 4 kapituj kryesor, tani mas andaj ndodhet në 9 kapituj. Si kapitull të parë ne kemi bujqësi, zhvillim ekonomik dhe infrastrukturë, arsim kulturin i dhe sport, shëndetësi dhe mirëqenie sociale, shërbime publike, kataster, urbanizëm dhe ambient. Bujqësi. Zhvillimi i bujqësisë në 4 vitet e ardhshme kryesisht fokusohet në rritjen e kapacitetit të fermerëve, përmirësimin e infrastrukturës bujqësore, pyllëzimin dhe rifyllëzimin e sipërfaqeve si dhe mbrojtjen e tyre, hapjen e qendrës inovative për bujqësi. Zhvillim ekonomik. Prioritet kryesor në fushën e zhvillimit ekonomik ndërlidhet me krijimin e një ambienti më të mirë për investime në komunë, mbështetjen e investimeve të reja dhe atyre ekzistuese si dhe gratë në biznes. Në infrastrukturë do të përqendrohemi në asfaltimin e të gjitha rrugëve dhe rrugicave nëpër fshatra, vazhdimin e ndërtimit trotuareve në të gjitha rrugët kryesore dhe atyre të fshatrave, investimet në shtratin e lumit Marova, ndërtimin e shtigjeve të reja të biciklistëve, rritjen e sigurisë në trafik përmes investimeve në sinjalistik dhe ndërtimin e rreth rrotullimit në kryqet në pikat më të rrezikshme të trafikut në komunë. Në arsim, prioriteti i punës në fushën e arsimit do të vazhdojë të jetë rritja e cilësisë së arsimit parafillor, fillor dhe atij të mesëm përmes investimeve në përmirësimin e infrastrukturës nëpër shkolla, përmes sigurimit të laboratorëve dhe kabineteve, si dhe mjeteve tjera të nevojshme për punë praktikë të nxënësve, do të vazhduhet të afrohet ndihma financiare për nxënës dhe student me nevojë përmes bursave të cilët do të japim. Kultura. Zotë Aliu, kërkoj falje për kaq që shkoa për ju për këtë hyrje të emisionit. Zonja Liridona Bistimi nga Vendosje, cilat janë planet tuaja? Po, Gentiana, fillimisht faleminderit për ftesën tuaj dhe hapësirën mediatike të dhënë. Unë ju uroj sukses dhe një garë të drejt të gjithë kandidatëve. Ne si Lëvizje Vetëvendosje ju falenderojmë që për mes mediumit tuaj po gjejmë hapsirë mediatike që të shpalosim programin tonë zgjedhur qeverisës për 4 vite dashme dhe të ju drejtohemi qytetarëve të komunës sonë. Unë jam në rikandidim të mandatit të dytë dhe garoj për mes listës së Lëvizjes Vetëvendosje, listë kjo e cila është e përbërë me kuadro dhe profilet të ndryshme të cilët do të jenë në shërbim të qytetarëve tanë, ashtu edhe siç ata e meritojnë. Unë këtu publikisht premtoj se do të vazhdoj të jem një asambleiste aktive në kuvendin komunal për të gjitha problemet që i përcjellin qytetarët tanë. E duke qenë fakti se kam qenë 4 vite në kuvend, këto probleme i një jashtë zakonisht mirë, për të cilat unë premtoj se do të vazhdoj të jem një zë mjafti fuqishëm. Tani në vazhdimësi, pran jush, do të bëjmë shpaljusjen e programit tonë zgjedhur për 4 vite të ashme, i cili ka dalur, apo është përpunuar prej kërkesave të qytetarëve, ku prej përvojës sonë së vazhdueshme në teren, ne jemi duke ofruar një program qeverisës i cili besojmë se është qelësi i të gjitha këtyre problemeve.
Kandidati ynë për kryetar, doktor Arsim Ademi, është duke ofruar qytetarëve të komunës Vitijes një qeverisje e cila duhet të fillohet të bëhet me menaxhimin, me keq përdorimin e parasë publike, si dhe me menaxhimin e saj me duar të pasërta. Diçka që i ka munguar komunës së Vitis dhe besojmë se duhet të filloj kjo menaxhim në arsim, në shëndetësi, në bujqësi, në kultur dhe infrastruktur të gjërë lokale. Po, me siguri se do të flasim dhe për projektet konkrete që planifikoni. Me siguri, zotëri Taulian Tajgjiu nga PDK. Unë jam Taulian Tajgjiu, vinë nga lista e Partijës Demokratike. Partia Demokratike Dega në Viti ka 29 kandidat për Asamble Komunale. Unë jam për mandatin e ri, kam qenë pjesë Asambles Komunale, kam qenë një zë kritik ndaj kësaj kësë qeverisje të sëdme që është në Komunë e Vitijes. Programi ynë zgjellor bazohet në 7 shtylla. Ato janë arsimi, shëndetësia, bujqësia, rinia, kultura, sporti, infrastruktura dhe shërbimet publike, zhvillimi ekonomik dhe mirëqenia sociale dhe administrata publike. Unë më shumë do të lidha me arsim. Na i kemi një program zgjellor të cilin e ka përfilu kandidati jonë bashkë me stafin e ti. Ne do të bëjmë zbatimin e ligjin mbi arsimin para fillor dhe të mesëm, rritjen e buxhetit për malla dhe shërbime, fuqizimin e rolit të organeve shkollore, fuqizimin e mekanizmave për rritjen e cilësisë, bashkëpunimin me inspektoratin e arsimit për parandalimin e shkeljeve ligjore, ngritjen e bashkëpunimit me prind në shkolla, promovimin e shkollave profesionale dhe përkrahjen e programeve që lidhen me tregun e punës, bashkëpunim me palët e interesit për ngritjen e cilësisë, me partneritet ndërkombëtar, partneritet publik dhe privat, me organizata jo qeveritare, organizata licencuara për trajnimin e mësimdhënësve, trajnimin e mësimdhënësve për zbatimin e kurrikulave arsimore në të gjitha nivelet e arsimit para universitar, promovimin e arkitektëve për zhvillimin e kompetencave të nxënësve, trajnimin e udhëhecësve të shkollave, pajisjet e shkollave me mjete delikate dhe laboratore. Do të kemi investime kapitale në ujësjellës, që Vitia ka shumë nevojë, në kanalizim, në gropa skeptike, në asfaltimin të rrugëve dhe trotuarëve që janë vetëm si formë kozmetike në Viti. Do të krijojmë hapësira të gjelbëta dhe rekreative për rinien tonë të Vitis. Po, zotri Besim Imeri nga AKR. Po, faleminderit. Përshëndetje për të gjithë konkurrentëve, ju dëshiroj sukses dhe fat në kandidim. Gjithnjë duke shpresuar që të fitoj më mirë. Unë jam Besim Imeri, këshilltar në Komendin Komunal, me profesion jam inxhinier i elektroteknikës dhe kandidat për Asamble Komunale. I përfaqësuar nga Alianca Kosova e Re e presidentit Bexhet Pacolli. Në shpalosjen e programit të këtij subjekti, për komunën tonë i kemi ndarë disa prioritete, por do t'i përmendi në fillim vetëm 3. Prioriteti parë për ne do të jetë arsimi dhe rekomandimet për zhvillimin e arsimit në komunën tonë. Prioriteti dytë do të jetë shëndetësia dhe sensibilizimi njerëzve për të vaksinuar. Prioriteti tretë do të jetë zhvillimi ekonomik i kësaj komune me qëllim që të hapen sa më shumë vende të reja të punës. Sa i përket zhvillimit të arsimit në komunën e Vitis, prioritet do të kenë shkollat profesionale. Në prioritetin e dytë në shëndetësi, do të punojmë fuqishëm që shërbimet të jenë efikase dhe në mënyrë sa më profesionale, duke sensibilizuar dhe nxitur mjekët në ushtrimin e profesionit të tyre në mënyrë sa më ekspeditive. Ndërsa në prioritetin e tretë, do të përmendemi zhvillimin ekonomik, jemi të përkushtuar që të ofrojmë kushte, për shembull për një grup të ekspertëve italian, në bashkëpunim me diasporën tonë të prekullueshme, që të hapim një laborator e më vonë një fabrikë për prodhimin e varnave, që mendojmë të kontribuojmë fuqishëm për hapjen e vendeve të reja të punës. Gjithë këto i kemi paraparë që në kuadër të asaj se si do ta implementojmë programin, do të jetë e fuqishme për hapjen e shumë vendeve të reja të punës. Për shembull dhe përmenda këtë rastin e zhvillimit ekonomik, jemi bashkëpunim të ngushtë me disa ekspertë italian, që do të implementojmë një laborator e më vonë një fabrikë për prodhimin e ilaçeve farmaceutike. Faleminderit. Sot e mirë, faleminderit shumë. Dhe duhet të theksoj, se ne jemi edhe në pritje të përfaqësuesit nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Kandidatin e fjalë na ka paralajmëruar se është duke ardhur. Ndërkaq që përfaqësuesi nga organizata Balli Kombëtar Demokrat ndonë se i ftuar, nuk e kemi sot
pjesë marrës këtu në studio. Së të qoftë, unë dësë reqin, tani të shohim se cëtë premtime konkrete i ka bërë gjatë fushatës qëdhore të vitit 2017, Zoti Sokol Haliti, dhe të shohim se sa prej tyre deri tash më kanë arritur të realizohen. Po, janë 98 premtime gjithsejt, një numër mjaft i madh krahasuar dhe me komunat e tjera. Prej këtyre 98 premtimeve, 45 projekte tashmë janë të përfunduara. 21 premtime gjysmë të përmbushura. Janë 13 premtime, përkatësisht 13 projekte veçse të filluara në fazën fillestare. Pra, dhe janë gjithsejt kanë mbetur të pafilluara 19 premtime gjatë fushatës zgjedhore të kreut të deri tashëm Zotit Sokol Haliti. Dhe Zotri Aliu, si e dërsoni këtë përmbushje, përkatësisht mos përmbushje të disa prej premtimeve të dhëna nga ana e kreut? Fillimisht më lejo të them se këtu 98 premtime të kryetorit Haliti nuk janë edhe 98 projekte, po janë 261 projekte të cilët i ki edhe në raportin e GAP-it për se cilën lokalitet veç e veç. Dhe unë e mburën me punën të cilët e ka bo qeveria komunale Sokol Haliti, zbashku me bashkëpunëtorët e vetë, se në mesin e aty në premtimeve 231 projekte janë të realizuar. Në rase morën me shifrën prej 98 premtimeve të cilët kanë qenë, 45 të përfunduara, 22 gjysmë të përfunduara dhe 12 të filluara, na jep me nënkuptu se 79 premtime që kapë shifrën e projekteve prej 231. Dhe në rase një kryetar nivel të Republikës Kosovës, një kryetar komune ka rritë me realizu për 4 vite 231 projekte, duke pas parasysh që u balafaqum edhe me pandemin me COVID-19 që nga morsi i vitit të kaluar, që komuna e Vitisë ishte komuna e pare cila u ataku dhe për njëherë përqendrimi u përqendru në menaxhimin e pandemisë, djep me nënkuptu se premtimet e kryetarit do të ishin realizu 98%. Përveç kësaj, kisha me theksu se ka edhe të realizuar edhe jashtë premtimeve të cilët i ka Instituti GAP. Faleminderit shumë, Zotri Aliu. Vlen të theksohet se tashmë në studio kemi edhe përfaqësuesin nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, kandidat për Asamble Komunale, zotin Fadil Jokshinin. Zoti Jokshini, faleminderit që sot jeni me ne. Kërkojmë falje, mirë po pa fajin ton koha juaj për prezentimin e programit Vese ka humbur. Megjithatë, do të keni mundësi të kontriboni gjatë këtij debati me përgjigje në pyetjet e përgatitura për të gjithë kandidatët për asambleist. Faleminderit. Zonja Liridona Abisimi, si e vlerësoni premtimet e përmbushura të kreut të drejtashëm? Po, Gentiona, tashmë siç po shihet këtu edhe në këtë kornizën që kemi të paraqitur, dështimet dhe arsyetimet e kryetarit Halitit nuk mundet që t'imbuloj askush. Si pas Institutit GAP të dhëna që i kemi ne, kryetari ynë ka realizuar vetëm 37% të premtimeve të bëra gjatë këti mandati, që tashmë është në përfundim e sipër. Si pas më apëllës, Komuna e Vitisë renditet e 21-ta për paraqitjet e saj për të performancës, dhe si pas USAID-it, Komuna e Vitisë ka realizuar vetëm 27% të projekteve të tila. Këtu janë të dhëna që nuk i themi ne si opozit, por që i thujnë organizatat serioze. Vlen të cikët, si që the edhe të në fillim, kryetari Haliti ka bërë një tejkalim të premtimeve edhe të kryetarit të kryeqytetit, të komunës Sun. Pra, kryetari Haliti ka bërë premtime edhe në ato vendet ku, në ato premtime ku kanë qenë të nivelit nacional, vetëm e vetëm, sigurisht për të përfituar, për të marur merit për vete. Zotë Jokshini, pra po e shohim, e kemi këtu një pasqyrë të Institutit GAP që fletë për përmbushen ose jo të premtimeve gjatë fushatës elektorale të kreut e deritashëm, zotrit Sokol Haliti. Se vlerësoni ju punën deritashme të zotit Haliti dhe në përgjithësi çfarë parashim ju të bëni si aliancë, po që sa rinë të amërni besimin e banorve? Përshëndetje, sefte të gjëve, faleminderit për fjallën. Kryetari Haliti deri më tani ka bërë disa premtime, të cilat janë bërë në realitet ka pas punë të përnumar, po jo forcirësore. Dhe të gjitha që mbërqenë si ka plesuar, që i ka premtu. Dhe onë si këshiltarë komunal, a premtime për gjatë fjallë që t'i bojmë, për komunën e Vitinjës,
ka nevoj për punësimet, njerëzimit, ekonomik zhvillimit, bujësia, ka pozit geografike shumë të mirë në komunë e Ritinjës dhe minimu qeveria po dhe kretari i arshin i tildit dhe vje. Faleminderit shumë, zotri Haqiu, koha për ju. Si pas raportit të MAPL-s, Vitia është në Penistenita në rangin e komunave, një. E dyta, përfaqësimi i gruas në komunën e Vitijës është vetëm 15%. Shtylla e transparencës në prokurimin publik Vitia rënditet 20. Shtylla e transparencës buxhetore Vitia rënditet 18. Shtylla e grandeve dhe financimet Vitia rënditet 30. Publikimi i raporteve financiare në faqen e internetit Vitia është e rënditur 27. Shërbimet publike, qasja në ujësjelës, përqindja e qasjes dhe vendimet në ujësjelës të vitit 2019, Vitia rënditet me 39.2%. Menaxhimin e mbeturinave, Vitia rënditet të me 39.9%. Transparencë, Vitia rënditet me 62.5%. Kjo është kesh qeverisja e së falalitit. Po dhe, fjalla për ju së të i meri. Ka, është e vërtet që ka premtimet paralizuara, po me gjithat aty ku punohet, aty edhe ka vështërsi dhe ka pengesa. Është interesant se disa investime shkenë bon, kanë qenë ndoshta dhe shkele shka, po me gjithat është punu. Vlen të theksohet që kjo investimi kapital që ka qenë dash të bon të komunë e Vitisë që ka pështuën një rajon shumë të fort nga përmbytjet, është realizu në qëtë mandatin 2017-2021. Ajo është hapja e lumit Morava. Karakteristikë është puna e kyqës në Gërlicë, që s'ka mujt me realizu asë qeveria Huti, asë qeveria Kurti një, përshka kësa asoj gjakderës financiare që e patën quajtë, po tash po pritmi që s'paku qeveria Kurti dhe të realizaj. Me që thatë, jam i knasëm me punën, përshka këse me të vërtet jam përmenë shumë projekte dhe pjesa dërmu se është realizu. Ka edhe pa realizu, po si të që tjetë është punuar. Zotri Aliu, kërkuat fjallën, po? Për mu është shumë problematike me bisedu me kandidat për këshiltar komunal të cilët nuk i lexon shifrat drejt. Me thonë, të ka radhit në 27% me realizimin e ka bot premtimeve, kur ne po bisedojmë për institutin GAPI, cilë i thotë nga 98 premtime, të përfunduara 45, 21 gjysëm të përbushura dhe 13 të filuara, përqindja nuk del 27, nuk e di ku e mërti atë përqindje, po përqindja del logarit këtë dishka tjetër. Nuk ka organizat inderuari këshiltari kuvendit komunal, kandidat për këshiltar, qëvitia nuk ka zonë vend. Nuk ka grant i cili ka qenë me plotësu vitia që nuk e ka morë. Dhe prandaj tash të vendet nuk u gjithere para, por është më rëndësi kur asë një grant nga kushtet të cilët u kërku, vitia nuk e ka humbë. Dhe është përfituse dhe në mesin e tyne, belum edhe ju i kini shiju edhe investimet nga grantet që jonë salat, objektet e kuvendit komunal, objekti administratës të cilët i ka lakmi në barë Kosova, ju vëtë në vitia. Po të lutem. Si pas nën kryetarit, atëherë po i bie që ne jemi duke i gënyer qytetarët tonë. Jo si pas nën kryetarit, lutëm. Të dhënat të cilat unë i kam publikuar, jam duke i thënë, janë të publikuar, pra nuk janë të shpikura, këtë mund t'ja u drejtosh organëve të cilet po flasëm i tani, pra institutit GAP. Dhe tjetra, tek premtimet të cilet thiren këta agentiona se i kam përfunduar, ka shumë rëndësi se qëfar premtime jam bërë dhe qëfar nuk jam bërë. Të flasim, pra ta marrë shambull një premtim të cilët këta ta themi lavdëruën ose thuën se kam bërë, është një premtim elektorali cili kryetari Alide ka bërë se do të bëj vizit sistematike në për shkolla për në zënësit një herë brenda vitet. Kjo është realizu, përsa është në të mirën e qytetarve ose fëmijeve tanë. Si pas jush, vetëm një në vetë që të vizituën në zëndësit. Në anën tjetër, mos të përfunduat një shkollë në lokalitetin më të madhë të komunës tonë për dy mandate me rrëdhë si premtim elektoral.
Ta marim dhe zotin, mendimin e zotit Taulian Tajiu sa e përket sistemit arsimit në komunë të Vitis. Përkatësisht, përflasim ajo çfarë bjen në përgjithsin e nivelit lokal infrastruktura dhe në përgjithsi niveli i mësim dhënjes dhe nxënjes. Niveli i mësim dhënjes. Atëri që më stupim kozë, zotik u këshini, e njëta pyetje vjen edhe për ju dhe për gjithë kandidatët tjerë. Sa e përket sistemit e arsimit, sa është investuar në komunën e Vitis deri më tash? Po, më thonë drejtën, të gjitha investimet se jam këy që këto të gjithë jam aty punojnë, unë dhe se jam për herë të parë jam, të gjitha jam i bindur që nuk jam të thume, ka shumë mangësi, të gjitha nuk jam përfundë, edhe se jam të pak shkaki pandemijës, s'ka mund të më realizu në ashtë 100% me përqindje, se si di përqindje të sakta, nësë mund me full në përqindje. Ka mangësi se ka pas nevoj, shumë për fatë keqë pandeminja, dhe se anë s'kena mund të më realizu. Ku si pas jush është, do duaj të ishte prioritet e investohet, dhe qëfar plani keni ju po që sarin të mërë një investim në banorve? Unë për me më plesu në për shkolla, ka nevoj me ndimu shumë shkolla, shkolla përgjësi janë shkolla të mira, nuk ka kështu ndërtimet janë të mira, këto kabinetet e gjitha janë plësume me kriterë pilon dhe shumë kimia ose fizika, biologjia, dishka tjera, 100%, ka dishka, ka kompjuter pak, ama saks nuk mujnë me fërë një shifra. Po, zotë i Jumeri? Po, faleminderit. Sa i përket zhvillimit të arsimit në komunën e Vitis, prioritet dhe të kenë shkollat profesionale, si pas fakërës. Nën parë, sensibilizimi në nxënësve për profilet të reja, që do të rekomendojmë të hapën nga kush do që të jetë në udhëheqjen e këtij dikasteri. Urgjent theksohet që në komunën tonë shumë drejtime që janë në këto shkolla nuk përkasin me realitetin objektiv. Për shembull, ka drejtime që në mënyrë absolute, edhe pse e kryen nxënësi, s'mund të arrijë të gjejë një vend pune. Për shembull, me drejtimin metalog dhancë. Problematika që dërnë ato se këto drejtime mbahen vetëm e vetëm që të rihuhet dikuj në vendi i punës. Në plan programin tim, që do të implementoj... Qëfar argumente është keni për këtë që e thoni, zotë i Jumeri? Urdhë? Qëfar argumente është keni për këtë që e thoni? Argumente për arsye se mohat një drejtim që 20 vjetë që s'ka nevoj për treg. Për shembull, ekziston drejtimi metalog dhancë. Kush mirët më në Kosovë me drejtimin metalog dhancë? Nuk kanë nxënës që e vijojnë atë shkollë? Kanë nxënës që e vijojnë, por ata pas kryerjes nuk mund të asigurojnë një vend punës. Problematika që ndërnë ato se do të thotë mohat një drejtim, vetëm t'i ruhet një inxhinieri të mashinerisë vendi punës. Shembull. Për kam po ftesni? Po flasim përgjithësi, për ose të përgjithësi. E po nuk mund të ftesni në përgjithësi, po që të nuk keni argumente konkrete, sepse këto janë megjithatë akuza. Ju lutem të mbajmë përgjithësi për fjalën publike. Argumente konkrete kam për shkollën profesionale që njeken disa drejtime. Veç ta kryt tani bashkëbisedojmë. Për arsye se ekzistojnë drejtime që 20 vjet që mohat i njëjti drejtim, a nuk hapen drejtime të reja, për shembull me katronika është. Drejtim shumë deficitar që është i nevojshëm për tregun, ose kemi drejtimin na e kemi bënë në Kllokotit shumë afër. Është drejtimi fizioterapisë që nuk funksionon në shkollën profesionale, nuk është i hapur. Zotë i Jumeri, të kaluat vetë se kohën tuaj, më qenë se kërkoa disa sharrime dhe të klasim me argumente konkrete. Prandaj më të bësh minutash dishta me kry çto sa dishta me thonë, tani vazhdojmë. Morët minutash shtes. Megjithatë keni mundësi gjatë kohës replikave të flisni përsëri. Zotri Agjil. Unë petreki një premtim të Sokolalitit, ai kishte premtuar që në vitin 2017 të kemi në jeta në Kosovë gjatë misionit, ta kemi një shkollë të re në fshatin Pozharan. Ky realizim, ky projekt ose ky planifikim i kryetarit për ndërtimin e shkollës nuk është realizuar. Shkollën e kemi këtu, e cila është ende është nuk kemi shkollë në Pozharan. Pozharani ka marrë pa shkollë, është një premtim që i ka dhënë në 2017-ën dhe fshatin Pozharan e keni lënë pa shkollë ju gjatë qeverisjes suaj, i nderuar Elio. Çfarë do të bëni PDK-ja po që sa arrin ta ketë më shumë besim sa që është dhënë zgjedhjet e kaluara? PDK-ja sidomos të shkolla në maherët bisedum, trajnimin e mësimdhënësve për zbatimin e kurikulave arsimore në gjitha nivellet, promovimin e arkitektëve për zhvillimin e kompetencave të nxënësve, trajnimi i udhëhecve të shkollave, pajisje të shkollave mjete didaktike dhe laboratore, përkrahja e punës së mësimdhënësve me nxënës talent dhe me nxënës me nevoja të veçanta, ndërtimi i sallave sportive, rritja e përfshirjes së fëmijëve në arsimin parafillor dhe parashkollor. Përfshirja e fëmijëve në edukimin e hershëm në gjitha shkollat do të ketë një klasë për fëmijët parashkollorë, do të ndërtohet një qerrë gjatë qeverisjes tonë.
trajnimi edukatorë për zbatimin e KK-s për edukim të hershëm, furnizimin e qendrave për edukim material të nevojshëm, për kraja e fëmijëve të grupave të marginalizuara, për bashkëpunim me prindërit dhe organat e shkollave për përfshirjen e fëmijëve në grupin arsim, fëmijët me gjendje të rëndë sociale, me probleme me familje të komunitetit të vakitë. Po, zotëri Aliu, pse nuk është ndërtuar shkolla e premtuar në Pozhoran dhe të njëjtën kohë qëndrojnë akuzat e vendasit tuaj, zotit Besim Imeri, sa i përket drejtimit për katës? Ne edhe në program e kem tash këtu kur e lexova, e kem programin i cili do të përputhet me tregun e punës që do të përputhen edhe drejtimet në shkollën profesionale. Por në sqarim, nuk du të replikoj, këta të dy të din, e din edhe këta të tjerë, se shkolla në Pozhoran në përfundim me sipër. 1.500.000 janë investu në shkolla në Pozhoranit dhe janë punët përfundimtare. Me gjithate, duhet të them shumë drejt se ka qenë investimi ministrisë. Dhe në investimin e ministrisë, komuna i përcjell punimet, por me gjithate, aty punohet sa ministria lëshantare. Aja që vlen me theksu, ne kur e kemur për shtetin, as kërkes nuk e më gjithë nga qeveria kalume. As projekt dhe kret kjo është falë angazhimit qeverisë së Kolalitit, i cili ka arrit me përfitu si projekt dhe Pozhoranasit shpeti do të akzojnë edhe objektin në rinë shkollor dhe ate me palestër sportive. Kur thoni shpejt, më intereson përsa planifikojnë të përmbyllni këtë, dhe të gjitha obligimet janë kryen nga ana e komunës? Sa e përket shkollës? Komuna ka pas dhonjën e lejes dhe dhonjën e hapësirës, ndërsa investitor ka qenë ministria. Ministria i ka udhëhequr procedurat e përkurimit dhe ministria e bën mbikëqyrjen, e bën edhe inxhinieri jon që vjen nga komuna. Megjithatë, ecuria e investimeve është përcjellse ministria e administratës publike. Ekzistojnë video konkrete të mandatit ju të fundit, por të mandatit para prak, ku kryetari Halidi gjatë emisionit jeta në komunë, ku flitet për shkollën në Pozhoran, ku në atë ku moderatorja Jeta Gjara shpalos edhe një dokument me të cilën të regot se nga inspektoriati i shkollave është lëshua një dokument ku thuet se shkolla, objekti i shkollës para qëtë rrezikshmëri dhe duhet të mbyllet. Në atë ku, kryetari Haliti bën premtim publik se në vitin 2017 do të përfundohet kjo shkollë, do të bëhet, do më thonë, përgatitjet me trual, përgatitja e buxhetit dhe gjithçka do të jetë në përfundim e sipër. Këtë e dini edhe jo. Në atë kohë, ju e dini se keni qenë pushtet nacional subjekti juaj, pra nuk besoj që ka pasur ndonjë problem niveli nacional. Por ende tash tutje shkolla është e papërfunduar dhe nxënësit pozhoranas me lokalitetin më të madh komunën tonë tani në këtë moment janë duke mësuar me tre ndërime të ndryshme dhe me orar të lutëm veç të regoj, a është mbi 90% e përfunduar. Të regoj opinionit. Me qëtë 4 vite janë apyretje. Ju 4, 8, 8 vite po flasim. Nëse po flasim për premtimin e fundit, është viti 2017, pra... Ka qenë premtim i parë para prak për vitin 2014, pas ta ju shtyar për 2017, dhe tash ende jemi duke pritur. Ja, veç pranua, a është në përfundim objekti shkollor? Janë dashur 4 vite që ende mos të përfundojnë një projekt të tentuar. E nderuar, në aty ku nuk je investitor, ti dinamike në punës të në përshpjeton. Këte duhet me pas të fjallë. Ne kemi bërë pyetje... Të gjithë ata të cilët jetojnë Kosovë dhe njojnë ligjëmërinë e Kosovës e cila është në funksion. Gentiona... Prandaj, krejt ato, ne që mujmë i bo kërkesat e tona me qenë të vazhdushme në adres të asaj dhe të arsyshme për me gjithë mirëkuptimin me thithat donacion. Gentiona... Dhe aja është kry dhe është kapunuar dhe është në punë përfundimtare. Zbashku me te është dhe palestra sportive. Është një prej shkollave më të mira në nivel të Kosovës. Edhe më të mëra. Ne kemi bërë pyetje dhe zonja Bislimi që me gjithat nëse zgaboj dy vite prej asaj kohë ka qenë në pushtet dhe qeverisë. Gentiona, ne kemi bërë pyetje në atë vetë. Edhe ty kisha lutë se ne nuk jemi të konkuru për pushtet qendror. Dhe unë nuk duhet bisedoj. Ja, nuk duhet bisedoj. Unë e konsideroj qeverin. Ja, unë e konsideroj vetë lutem. Unë qeverin. Unë qeverin. Pa dallim. Ndërka që 4 vite nuk janë pak unë nuk di prej familjes LDK-s. Që vi që di me bo dallim, ky është kryeministri i kësaj qeverie dhe nuk është imi. Po ju vetë kryeministri pavarësisht i
i cili subjekt politik është kryeministri i këtij Republikës Kosovës. Me çfarë ka pasur dallime në investime kapitale sa i përket komunave varësisht nga aspekti nacional, nuk po bëjmë asnjë, po bëjmë po flasim për projektet që ja përmirësojnë jetën banorëve të Kosovës. Nëse ne kemi bërë pyetje parlamentare, deputeta nga Lëvizja Vetëvendosje, Milinda Tishukaj Sadiku, ja ka drejtuar Ministrisë së Arsimit Arbriena Gavcit pyetjen lidhe me këtë me problemin e kësaj shkolle dhe ajo ka thënë publikisht videoja qëndron nga holli i kuvendit të Republikës Kosovës ku ka thënë se problemet qëndrojnë nga komuna e Vitijës për shkak të rruallit. Më thonë, nuk ka pasur probleme të nivelit nacional. Ju keni qenë ata që e keni bërë ngjecjen për përfundimin e kësaj shkolle tash e 8 vite. Nuk është në falë, nuk është domenin tem me ndërhyrë, me fol një kandidate për ansambli komunale të fjallë të hollëv, unë e hisë nuk i kuptoj kjo. Unë konsideroj gjitha zyrtarë ato të cilët flitën parlament, ato të cilët i flenë kuvend komunës, ku e ki edhe venin me ingritë, ju në për shkabon ti në për kafe dhe në koridor. Holli i kuvendit të Kosovës është një vend ku kryesisht pasohancës plenare të kuvendit marrin prononcime për medje gazetare. Zoti Imeri, me qenë se po mundojmë ta kenë gjithë hapësirën e barabartë, zoti Imeri, pastaj zoti Aqiu. Sa i përket shkollës Pozhonë, dishta mi thonë vetëm një dy fjalë, është e vërtetë që është banu, s'ka diskutim aty, por planin dinamik sigurisht e përcjell qeveria qendrore, po më habit fakti se sipas ka mundësi mo kon kontest puna e trullit, që është e kuptova, por praktikisht ajo është e kryme pritet për çdo moment, veç do të të mulshu. Atër nëse o kon kontrull, ata s'ka qëndasht me lanë, heq me ndërtu ati. Nëse është kje e vërtit. Për këtë duhet përgjithë institucionet komunale. Me të bërë që për shkak të minutajës që ndërhyne, të shkollat e profesionalit, na si do të si subjekt, konkretisht Alianca Kosovare, menon fuqishëm mi hap drejtimet e reja në shkollën profesionale. Për arsye se kemi probleme madhore me këto drejtime. Për shembull, para disa dite qëndrova me një lokal ku bën rregullimin e dokumentacionit për me shkuën botën e jashtë me njerëz, edhe më habiti fakti se si ata arrin të organizojnë shkollë online jashtë Kosovës, me përkthyes, gjuhën e huaj, vetëm për të siguruar një certifikat për shembull si murator apo si diçka të gjashëm. Prandaj na do të organizojmë fuqishëm që në mandatin e ardhshëm shkollat profesionale të funksionojnë edhe drejtimi ndërtimtarisë dhe arkitekturës. Faleminderit. Zotëria Qeu, rëqia të lutem dua ta shoh kohmacin në dalje. Që të kemë si orientuar me ta vetë për në vitin 2017, kryetari Haliti ka premtuar që do të kryhet shkolla e Pozhonit. Pozhoni është lokacioni më i madh, banimi më i madh në komunën e Vitijës. Ju nuk e keni kry, ju e keni zhgënjy banorët e Pozhonit për të vetmën arsye. Ju aty keni pësu debakën në zgjedhje dhe për të vetmën arsye keni lënë edhe pa shkollë dhe për stadium. Stadiumin që po thoni e keni përfundu, stadiumi sot është në këtë gjendje i ndëruari. Stadiumi i Pozhonit është lënë gjysmë. Pozhoni, ekipi Vllaznia, është krenaria e fshatit. A e mon qytetarët e Pozhonit, i mon gjallë. Ju e keni dërgu Pozhonit të lunë nëse do vinë. Vllaznia është ekip që 40 vjet. Pozhoranasit janë rrit me dashurinë për Vllaznin, ne kemi një pa stadium. Ata e kanë stadiumin në gjyrë. Shikoj e ndërum e ki stadiumin e Pozhonit. Është i lënë gjysë. Ata detyrohen të shkojnë nëse do vinë të relive, të timojnë ushtrimet, se nuk kanë fushë të vetën. Është e vërtet kja. Me qëtë në duke që veç se e spjegoj, zoti Aliu, që është në fazën përfundimtare, ndonë se 4 vite po vëshkurt lutem. Në aspektin e arsimit, për shkak se minutazhat që unë më harxhuan duke diskutuar për shkollën e Pozhonit, e dim se kemi shumë probleme në arsim në komunën e Vitijës. Ajo që ka vlenë të ceket e cila tashmë ka të i kaluar gjdo normë të qeverisës lokale është numri nxënësve, që në dekatën e fundit në komunën e tonë ka rënë 39%, ndërsa personeli i mësim dhënësve është rritur me mbi 10%. Pra këtu ka automatikisht kuptuhet që nuk ka menaxhim të mirë në drejtorinë e arsimit, për të cilën besoj që komuna... Të ka ndodhë të më në gjatë kohës e pandemis, apo ka ndodhë dhe maherët? Është edhe maherët, nuk ka të bëjtë aspak me pandemin, dhe diçka tjetër që ka është më shqetsu se
sot kam pasur ta kemi disa nxënës dhe më treguan që shkolla profesionale pra drejtimi teknologji ushqimore mban praktik tek serat të cilat janë të fituar nuk janë investimi komunës, pra janë këtë gjendje. Pra nxënësit vitias vazhdojnë të mbajnë praktikën dhe janë të lënë dhe të haruar nga komuna jun. Sigurisht kjo ndodh për shkak se kryetari ndoshta tek nxënësit nuk mund të përfitoj vot në fushatën elektorale dhe normalisht nuk e shenë interes të investojnë në këtë pjesë. Të dalë jo, kohë t'lutë. Nga këtu, pyftoj të dytë që shpeti me 90 dite është formu komisioni dhe kini me orë në program kini ftesë prej meje, program stadiumit ndërmës të Pozhoranit dhe stadiumit tjetër dhe sekretari Aliti ka premtu një të i realizu. Dë, njëni në në di që është në rritë e vlasnjës, është jo, nuk duhet për vota, po është në përfundim. Nuk dyshojmë që do të përfundim. A është krenaria e komunës e kipi vllaznia që janë pas atyre? A është krenaria e komunës? Nuk për diskutojmë ato, unë e di për ateje që është krenaria dhe për ato pja boj dy stadiume, jo një edhe në dimësi, edhe stadiumin tjetër. Edhe ditë e përfundon mandatën e të shpia. Prandaj të serat, më së keqë kuptojmë, a është donacion të cilën kryetari Haliti javë ka dhonë për punë praktike, me gjithat e erënat mund të ndodhë, folia më. Normalisht se institucionet komunale duhet të njëllën me këtë pjesë. Por me gjitha te, ju për votë Sokol Haliti i vizitojnë dhe qërdën e fmive ku nuk ka votë keqë. Sa të e në fmi, i vizitojnë të gjitha se është i pari i komunës. Ashtu si që kam betur pa realizuar qërdën të cilin e patë premtuar para 4 viteve. Shpreti kemi orë dhe atonë, këtë javë, tojnë me orë mja prishirit. Sigurisht, po besoj që këtë javë deri në fund të kësaj fushatës gjedhore ju do të bëni pururime të shumëta. Nuk dushojnë për këtë zotë ukshimi i fjallat. Në momentin kër i kina përmunduet, duhet mi përmunduet. Do më thonë si pas jush, do të kalon edhe kjo veve në zërësit në do të hynë. Po është argumenti ju a lidhër me këtë? Po, këto, kjo po thotë, kështu e është në spedi pashtakta, veç kresuja sa përfëndë, do mu interesër më kry shkoda, premtimi së realizit. A këni pa qendin në shkollë? Po, shkoda veç është të lytë, freku më rote pare, me kërë të lytë është. Të lyje, të ndërtu dhe sene. Patre, përgjët qëro, se nuk është se në vjën edhe 4-5 muaj. Je, ka shumë sene, sa se ndërtimin e një mirë. Ka shumë punë më ponti. Do më thonë si pas jush, nuk do të arritë të përfundoj asë dërinë në janarë. Unë do me fuër për bujësia. Bujësia në komunë në vitinjës ka nevojë... Të lutëm, vazhdojmë të flasim për temër, me qenë se kemi planifikuar temat në përgjësi. Hiq pa problema, tëre, pa diskutim që është jasak në shumë rëndësish dhe që është ja e bujqësis për komunën e vitis. Komunën e vitinjës ka shumë shata, ka në shumë vendet mira për bujqësi. Për fatë keqë, asë qeveria, Ministria Bujqësijës, si ndimon njerë dhe meritor të cilët, me të vërtet mirë në bujqësi edhe mojnë familje me bujqësi. Shemë në konë krepë e marë, këtë i na qasaj unë, shumë mirë për një, këta mojnë shumë mirë, këta ma mirë, veç shatit dhe vojë, konë krepë e foli. Ka vend, zëtë e ka falë për bujqësi shumë të moja, po me ndimu qeveria, dhe mojnë, Ministria Bujqësijës, po edhe Drejtëria Bujqësijës shumë pak, vitinjës. Ka mundësi, ka njëre një shumë mirë, i ka 1.300 kre në dele, ku jetujnë atë dele mjerë e mashtë, edhe mjerë e mashtë, me pa ku jetujnë. Qeveria ti me ndimu, ma familje, jam 10 antarë familje, s'kejtë që se përmësuar njerës. Dhe më thonë, se pas jush personin në fjallë ka kërkuar ndimë dhe nuk janë përgjigjur komuna? Po, me pas përgjigja e kishë bon atë realitet. Sa përgjigjë? Ka pasu kërkes? Po, normalit, që i s'ka pasu, ka i ka 1.300 kretë. Po përshkujnë këtë qartë e politike. Shemën, une përfolli për aliansën, ja anë aliansë i anashkallujnë, këtë politikë, dhe është në mishtin në arsim. Se si pasu, shkuna i është dhënë subvencionë e bujësi që i përket partijës kritike që dreqatat të qenë në kushtet? E dhe shumë i në kretari, të se ka ndonë për qeveria. A personin për Makedonijës, jetën shatin letë njës ka ljuk, shatin devaj ka marë 7 për venë. A nuk kam banorit devajës. E vërtetën, në të për realitet, veç në realitet, me gënjësë mu, me për kësisene së morë. E vërtetën, e ka shtodhën, e vërtetën, se e di shumë mirë, edhe kjo e di mirë shumë. Shumë mirë e di. Unë po flasë realitet, me emër ndesh, bekimi ka bini 1.300 në sopavën. Bini 1.300 në sopavën, kur fandime si hapën për me në ishtë një shtodhë. Flasë për fshatin temë, ka njerë që mirë me luëpë shumë. Edhe nuk ka realizim, një unë e kanë dhonë, pëllot ka i mojnë familjen, pëse mësë më ndimuën. Ato që e merituin, jo ato është asë e merituin. Konë shatë kanë morë, meritë kënë porë në televizor, së kështu se këmë ditë, një sferë dvogël, si ka 10 kg patate, si ka marate. Së t'jali ju? Me gjithë respektin për në zotnijën fjallë, me gjithë atë është mirë me i bo dalimin.
dallimet potencialin e komunës e cila ka mundësi të ndihmoj fermerët dhe grondet të cilët dalin nga Ministria e Bujqësisë, të cilët aplikojnë fermerët dhe komuna nuk ka qasje heq aty. Shumë vene kur në bokë si lloj darje, ndoshta edhe ne nuk jem kon të kënaqur me gjitha te kriteret të cilët ata i kanë kërku, i kanë plëcu dhe kanë fitu. Formën që është tek ne nuk jem kon inspektorat me i kontrolu. Por sa për ilustrim, se komuna në kapacitetin e vetë bugjetor i ka shtu subvencionet gjithherë, unë flas me fakt. Në vitin 2018 subvencionet në bujqësi njën kon 4847. Në vitin 2019 47.000, në vitin 2020 94.000 dhe vitin 2021 168.000. Prandaj kja, kja nënkupton për kushtimi i udhëheqjes komunale për zhvillim bujqësisë. Por me gjithatë te grondet arrestohen zyrtarët komunal nga drejtoria e bujqësisë për keq menaxhim. E nderuar Alio, a mund të merë dikush në i subvencion në komunë në vitijes pa qenë militant i Lidhës Demokratike? Edhe militant, po, që veç ta përfundoj, të lutëm. Cili militant i partive të tjera ka morë subvencion nga Lidhja Demokratike nga ju? Ju e dini që... Ju e dini që i keni dhe të arrestum për shkak që i keni favorizu njerëzit e ju. Jo, nuk është vërtet. Në drejtorinë e bujqësisë keni të arrestuar. Ku janë? Ata janë në Miranda. Nuk është vërtet që ne 200 nuk është vërtet. Dy që është veç pritur. Ata janë arrestuar në drejtorinë e bujqësisë, po dhe jo. Asgjë më shumë. Lejon të përgjigjem. Thot, a ka mundësi ndaj i partisë tjetër të përfitojë? Po. Të gjithë aplikuesit vitin e kaluar që kanë aplikuar për serrë. Po. Asnjë nuk është i refuzuar, të gjithë kanë përfituar. Në rrasë se nuk është qështu, jam gjendje më të rjekë dhe pi kandidatit për ansamblej komunale. Po në rrasë se është qështu, me të PDK-së, me gjithë kush ka konkuru, pa dalin me partio, është e vërtet apo të rjekështi? Po. Hajde nesër këto e bon. Të gjithë bujqit që janë në komunë në vitijës, janë të shgënyën nga këtë qeverisja juaj. Ju i këni kurzu me votë të gjithë. Prit një qështetit. Kur fjesë të përkushti me qëfar argumente, shkeni Taulian marë prasysh se duhet flasim argumente, jo vëtë me thashe thame. Nuk duhet të përmendi emra, por nën kryetar i komunës, numri 2 i komunës, i ndëruar e Aliu është zëvendës kryetar. Tash kjo duhet me thonë, ja është nën kryetar me kompetenca, ja është zëvendës i kryetarit, vetëm emë në konë nën kryetar. Ky e di fort mirë që sëd dy persona në drejtorinë e bujqësisë për shkak të subvencioneve gjinden prapa grila. Sepse kanë kushtëzuar si pas ju është persona për përkëtime? Nuk është e vërtet. Të lutëm për gjithë të realio. Nuk është që se jenë kryetarë, të rjeko të lutëm prej fjallëve fëminora, jam zëvënë, sa jam në kryetarë, unë e di. Po të lutëm... Po lutë përgjegje, po të nuk e dini dhe shka thë u, po lutë përgjegje, një qështë e duesh me kuptu. Ashtë të vërtet, ju dy, po është një, dhe ajë nuk është përshkak subvencionëve komunale, është afera nga una ministrisë, dhe është i paraburgosë. Tjetëri? Ski është një rutë ashtë? Ski tjetër. Ja, tjetëri, ta përmenemnin. Cili? Tjetë dikush? Ja, nuk është. Ja, nuk është asë një tjetër përveç të ti. Nuk është? Jo, nuk është. Nuk është të vërtit, e sigur të. Sa vetë të kanë arrestu? Që 6 mujdet? Vetëm kjo është prej... Apo thu për drejtorisë bujqësisë? Po. Prej drejtorisë bujqësisë? Po. I dëshuar mund me qenë dhe të edhe onë? Po, shumë problematikë e qështë. E pëse mund të e ndëshuar? Ma një dyshimi... Edhe lirimi. A mund me qëjtë kër i ka liru tash gjykata? Kër i ka liru? Me qëfar procedurë i ka liru? I ka liru? Me qëfar procedurë? Shkove... A ki vendimin? Shkove t'i be? Ti e dit, ti e në kryetarë komune. Fumëre, unë e di. Qëfar vendimi kanë? I ka këthujnë punë. Qysh i kanë këthujnë punë? Me qëfar vendimi? Shko këshyri. Po me qëfar vendimi? Shko mërë me vendim. Me vendimi në këthujnë punë. Prokuria i ka liru për i atakuzës. Je i vedeshëm për këtë që përështë? Jo, mëra qësh jo. E mbonë përgjësit e fjallës? Jo, e ka ndërprej. E mbonë përgjësit e fjallës? Mëra qësh jo. Zote Besimi Meri, ku apër ju? Po, faleminderit. Është të vërtet që ka pas disa rastet e tila, po me gjithat, gjykata mjetet me dhanë vendimin... Kohë masit lutëm, reqia. Përfundimtarë. Është karakteristikë se një rast e kom dëgju vetë edhe e kom pa, se prokuroria ka të rjek dërë se s'ka pas, dhe thonë argumente... Për rastin e Fadil Abazit. Mirë.
Mi shta kry. Ndërsa na, sa i përket Alianca Kosova e Re, planifikojmë që për zhvillim ekonomik në komunën tonë, Nesja Kry, jemi të përkushtuar që t'japim shtytje grupit të ekspertëve italian në bashkëpunim me diasporën tonë që të hapin një laborator e me vonë një fabrikë për prodhimin e barnave. Që mendojmë të kontribuojmë fuqishëm për hapin e vendeve të reja të punës. Grupi e ekspertëve italian është duke punuar që të qesë në dritë llojin e ilaçit parvolan, si dhe të mundësoj që ky bari të përdoret pas modifikimit të tij dhe si vaksin kundra gripit me efikacitet shumë të lartë. Investimet janë siguruar nga disa bashkëdhetar të diasporës, në bashkëpunim me investitorë të huaj dhe qeverinë norvegjeze. Në ndihmë rreth këtij bari është konsultuar edhe fabrika e juën Trefarm në Kosovë, si dhe ajo Profarm në Shqipëri. Në konstelacion të kësaj, që thash, këshilltar kryesor dhe shtytës kësaj ideje është presidenti Bezhet Pacolli. Gjithë një duke u bazuar se çdo kontribut për atë dhe është i shenjtë. Është interesant në grupin e ekspertëve na bëjnë pjesë tre profesorë, si për shembull profesor doktor Benjamin Palmeri, profesor doktor Pietro Grandoni dhe përfaqësuesi i këtij grupi Demetrio Marco De Luca është profesor doktor. Të gjithë këta e janë të punu fëqishëm që atë fabrikë do të ta ndërtojmë në vitin dhe ta prodhojmë ose ta qesmi në dritë llojin e barit parvolan. Dhe edhe po që se nuk arrin të keni rezultate të kënaqshëm që tjeni pjesë të qeverisës lokale. Pavarësisht nga kjo, na këtë kemi hikë kësaj puni, i kam dokumentacionin këtu ku i kemi nxjerrë me licenca dhe kemi themelu një shoqërimi për përgjegjësitë kufizuame. Dhe do të qesmi në drejt, me siguri vitin arshëm do t'i kompletojmë. Dokumentacionin e kemi të kry, por do të fillojmë tash me implementimin e kësaj. Është vlem të theksohet, se kemi gjithë përkaj edhe në institucionet komunale, ku për bazë kemi marë bazën ekonomike që është dërtuar nga do të qeveria komunale në fshatin Budrik. Dhe aty do të bojmë ndërtimin, konkretisht do të vendosim me atë fabrik, me që dhem që të zbusim në të parë do të thotë papunësinë dhe në dytë të japim rajonit një shtyrje të fuqishme për atë laborator. Po, ju kërkoj të lutem, ta kemi parasysh nga një minutë ta shfrytëzoni kohën tuaj për përgjigjet të caktuara. Në anën tjetër, unë lusë regjinsh të shohim tashmë se qëfar hapsire garuese i kanë dhenë gruas në komunë të Vitis dhe po ashtu qëfar hapsire menagjuese i kanë dhenë gruas në komunë të Vitis. Shohim fillimisht hapsirën garuese që kanë dhënë partitë politike, AK 9 burra, 4 gra, vetëvendosje 18 burra, 11 gra, LDK 18 burra, 11 gra, PDK 20 burra, 9 gra, Organizata Balli Kombëtar Demokratik 3 burra, 2 gra, AK 9 burra, 4 gra. Të shohim tashmë hapsirën garuese që është dhënë në kuadrë të administratës komunale sa i përket menaxhimit të drejturive. Komuna e Vitis ka funksionuar për gjithë këtij mandati 4 vjeçar me 10 drejtori gjithsejt, 4 prej tyre udhëhiqen nga burrat dhe 3 drejtori udhëhiqen, 7 drejtori udhëhiqen nga burrat dhe 3 drejtori udhëhiqen nga gratë. Blenta theksohet se nga instituti GAP është evidentuar se rritja e subvencioneve për gratë ndërmarrëse ka qenë një premtim i Zotit Haliti, i cili nuk ka filluar se implementuar i fare. Dhe në anën tjetër, kur flasim nga numri i përgjithshëm i të punësuarve në shërbimin civil në Viti, 18 janë gra, apo vetëm 10% e shërbyesve civil. Nëse flasim nga pozitat udhëheqëse në shërbimin civil komunalit të Vitis, gratë udhëheqin vetëm 14% të atyre pozitave. Pra, një hapsirë jashtëzakonisht shumë dekurajuese për grua në Viti, Zoti Aliu, pse po ndodh kjo? Fillimisht le të shpjegoj se premtimi kryetarit se do të i subvencionoj gratë ndërmarrëse, kjo edhe ka ndodhur, mbaret nga cili kohë dhe kanë marrë. Të gjithë e dinë se kur ke ardhur Sokolalitin pushtet, asnjë shoqatë e grave nuk u kanë themeluar. Tash janë 13 të cilët janë të themeluara, të cilët përmes komunës GVL-s dhe zyres që e kim për investimet të cilet ju kanë përgatit programet e tyne janë përfitu se shumë donacionet, si shoqata e grave në Slatin, në Goshic, në Lybish, Begunc, dhe krejt kanë përfitu për mes komunës, për mes zyreve të cilet ju kanë donë edhe trajnimet profesionalet të tyne. Se i përket kësaj, unë e di se nuk është një
e kënaqme nga vetë faktit të cilët nuk e kontestoj se është një realitet, por me gjithate nuk bëhen revolucion në të një ditë, ato e në vazhdimisht. Ne kur kemë fillu si ekzekutiv, në viti jo kun veç një gru, mandatin para neve, jënë tri, sot momentalisht jënë pes të cilët i vëthecin të fillu prej që këmë fës, drejtoreshës qërdes dhe tri shkollat të cilët i vëthecin gra. Pra ndaj, veç ka fillu kjo, ka fillu edhe gjinisë femnore të i për hapësirë, edhe në menagjim dhe jem shumë të knaqër me menagjimin të cilën po e bojnë. Po flasim në nivel vendi, si pas institutit GAP, vitia ka shkallën më të ullit të pjesmarjes së grave në shërbim civil komunal pas komunës së hanët e lezit. Pra jeni mësë... Vesh një qështë të kemë të kjartë dhe këto të zbërtejmë, se ka një vjetë që në komunën e vitijës, në shërbimin civil dhe në barën Kosovën, nuk është leju, i kemë 20 pozita të lejuara apo vakant të cilët përshkak mungesës infrastrukturës ligjore nuk në kanë mundësu. Zëtë Ali, të një pasë në 3 vitet e tjera, jo, edhe 3 vitet, po... Mos të timin në një vitet të vetë, në marë prasuise... 160 punëtorë shërbim civil në nuk i kemë pranu, ne i kemë prashigu. Nuk mund kërkujmë janë me ndërprej kontratën e punës, se ta shimë kontratat karjeres, e dine dhe ju edhe me thonë shkonë punë, se pebim një gjinisë femnore. Andaj duhet kërku rastin. Momentin ta shikim 18 pozicionë dhe me sigurisë do të ndryshoj edhe strukturë. Në starin e ta këni sërish bëstim në banorve, sa drejtori do t'i lihën o dheqe gruas në komunë të biti? Kjo pyqe i bëhet kandidatit për kryetar komunët, lutëm me sti përzim të që është e njëm kandidat për asamble komunore. Me gjithat, ju keni një plan qeverisës me cene e kërkoni... E keni plan, por me gjithat... E keni para po gruan që farë po... Po, e keni para po, po numrin ju. Unë e konsideroj se mund të jenë... Po si mos, nëse nuk është prapar shifra e apo hapsira konkrete gruas në udheqe, në vendimarje, si në të pitet për plan konkret. Në rase, ne kuvizohemi në shifrë se duhet jenë vetëm 5 gra, atëre nuk i një ekzekutiv të përgjithshëm dhe nivel detyres. Por ajë numër mund me qenë maj madhë, mund me qenë maj vogën, varsisht nga konkurenca dhe nga kandidatet të cilët i përafruen kryetarit komunës. Pra ndaj, vetë nuk shkojnë me kohët, kja nuk është, është me profesionalizm për mëdhejqë ekzekutivin, në rratë partë duhet më konë profesional. Unë jam e bindu në që ka jashtë zakonisht shumë shumë grua profesionalisë në komunë të vitis, jam e bindu 100% matë rasishtë në vene për gjithë shumë në Kosovë, se sa ajo hapsirë 10-14% dhe 3 drejtori. Pra nuk mund të plasim... Edhe unë e po thomë se me shkunë në që këmë fëtë e ki 85% femë. Me shku në qërë dhe ki 95%. O, zotja Alim, zotja Alim, me shku në për shkolla... Jo, realit, flasën për menaqimin e qërë dhe kam thënë gjithë emision që në qërë dhe nuk menaqojnë nga burrat. Nuk e tjasë një qërë dhe të vetëme që menaqojnë. Me shku në për shkolla, dominojnë gjinja femnore. Pra ndaj aty ku ka pas mundësi, të bëndë ndryshim është dëmohë. Veq këtu ka pas mundësi. 10%, 14%, 3 drejtori, shumë shumë njëse. Më keqë se jo është më të mëhani e lezit, zonja bistimi. Të lutëm, unë nuk e di që shë titullon, ti këtë keqen veç kur të thatë dikush se nuk ka posë me prezencit plotete. Në rrasë ku leju një konkurs që një vjetë në gjdo komunë, konkurs publik, që të garojnë që kemë qenë të mongët në këtë drejtim. Nuk ka qenë 3 vite tjera, zotë reali, nuk ka qenë veç një. 3 vite punëtor të stafin cili stafi mund veç me rastin e shkurjes në penzion edhe me rastin kër i shkel detyrat e punës që largohet. Për ndryshe, nuk mund me largur dhere sa e ka kontratën, të lutëm. Zote Bistimi, zuna Bistimi, falj. Po, Gendiona. Se zotri, po fëtjohasim e që për bura, pa diskotimu dhe dhe... Të kuptoj, me vetë faktin që jam e vetë mja femër këto e prane shumë, po e kuptojmë se si që ndrujmë në shoqëri dhe sa japim prezencë gruas. Po flasim për pos atyre vendeve të cilat do mos dëshmërish grua duhet jetë e praneshme. Si që duket në kryetari po ka frikë të flasë me numra për shkak se para 4 viteve janë videot ku kryetari Yn Haliti ka bërë premtim se me marrin e mandatit të ti do t'i ketë 4 gra drejtorisha në ekzekutiv dhe këtë nuk e ka realizuar fare. Dhe fatë këtësish, edhe këto gratë të cilat janë të vendosura këtu, janë më shumë vetëm si kuotë në nënkryetarë. Kështu që mendoj që në këtë drejtim nuk është nëshmi, po këtë theje dhe të para prakisht para mije. Kështu që në këtë drejtim keni qaluar jashtë zakonisht shumë. Po, zonja Bistimi, më ndërëson të adi, pëse thëtë është vetëm kuotë?
për shkak se ka pasur shumë ndryshime në drejtori në komunën e Vitijës dhe asnjëherë asnjë grua nuk ka vazhduar mandatin e saj deri në fund. Pra, për besojmë që këtu ka pasur diçka jo korrekte dhe jo të... Ka ndodhur me të gjitha drejtorit dhe ku ka në të hequr burrat, apo flasë vetëm për ato tri drejtori që janë të hequr nga gratë? Pjesërish, kjo nuk është vetëm në këtë mandat, kështu kam dëgjuar që ka ndodhur edhe mandatin para prak, me qënë se nuk kam qenë shumë e lidhur me politikë. Gjithsesi tek drejtorit ku janë ushtruar nga gratë ka pasur qalime dhe ndrime të pozicioneve me emërtime të meshkujve. Këtë e dim shumë mirë nën kryetar. Jo, nuk është e vërtetë se është mirë me thonë fal. Ape përfundon drejtorisha gjeodezisë mandatin. Drejtorisha arsimit a ka shku zëvendës ministre. Më të lutëm, do është më qenë shumë realiste atë para opinionit se qytetar. Qytetar janë vetëm aja ka shkuar gjithë mandatin vetëm drejtori. Gjithë mandati është arruar. Pse nuk e keni sjellur vetëm drejtorisht? Aja ka shkuar vetë, lutem, ka shkuar në pozicion më të lartë. Gjendiona, e di çfarë do të avancuar me një burr apo? Me një burr, e dini si ka ndodhur rasti, domethënë drejtori nga shëndetësia ka ardhur në arsim. Pse të mos jetë e zëvendësuar nga një famër? Drejtorisht e shëndetësisë apo i tregon moderatorës kush ka? Si po mendon? Drejtoresha e shëndetësisë kush është? Ka qenë drejtoresha e shëndetësisë që ka ardhur nga një subjekt tjetër me cilin ju keni bërë koalicion. Jo tash. Kush është? Është femër. Keni përfundim me sipër. Është femër. Lutem. Vini në përfundim të mandatit, prandaj qëndron ajo që e thash. Ka pasur kalkulime dhe çalime në këtë drejtim nga udhëheqësia juaj. Zotri Ukshini, fjala për ju. Po, mos e po fuajmë veç për si me dhonë pikë kretore, se në në kështë thorë të gjithë, se në asë një për kretore, pak së këmë pëllqenë debati, më kështë në morë për kretore në fulë për kërkan, vishë një e fulë. Jo, nuk ka të bëjë kjo me kretore, ju pa e kërkoni besimin e banorëve të komunës uaj, se si do të menagjoj subjekti juaj, po që se fiton votën, nuk përftasën për kretore, ju e përbëni... Kretore dhe kretore për komunë nuk kena, nuk kena. Unë pjo pësë konkretisht qka juve, ju duhet... Për udhëheqjen e femrave në drejtori e pavarësisht udhëheqje. Dhe nuk ka e vërtetë që s'ka femra të shkollume, ka profesoresha, doktoresha, mos i përmeni. Plot, ka vishme shajdi, plot ka, në këtë bje ka sa dush. Nuk kam bidim aty. Amo nuk ishtim se s'janë për shumë i qasoj partije, pavarësisht dhe partije. Edhe të ashti, s'ka me honë s'ka, ka. Drejtoresha që fu e le arsimit aja, a konë e partijës të tërën, kanë posë koalicion, e ka largu me një konkurs të shakan posë nëse di bashkëmin, edhe a këthy a largu këtë, është për qëtëtore komunale. Kandidate, të ashtë, aja. Shënë e realiteti, se ka e kanë shti nuk e di. Zotria Gjev? Po, unë më bëmje ketë që në komunën time, ku unë jetoj dhe veproj, ka vetëm 15% të punësuar në administratëmve të femna. Kështu që unë i di që tri drejtori që ka pas lidhja demokratike, tri drejtoresha, ato edhe kur kemi qenë gjatë seancave tona të regullta, ato nuk kam pas hapsirë asë përgjigjen të akthejnë. Përshkak se ju ka mungu përgjësia, ju ka mungu hapsira nga kryetari Haliti. Unë e pesha që këto drejtorit, dhe më të drejtoria e shëndëtsijës, ishtë drejtoresha kjo... Hanife Jonuzi ka qenë pjesë e një koalicioni, pas ta është jargu, ka orë dikush tjetër, kështu që femnat që janë pjesë e administratës publike në viti, nuk kanë asë një hapsirë. Në qofë se vjetë, Bekim Azizi në kryet të komunës, ne do t'i garantojmë qytetarët e vitijës që 50% do t'jenë gra në qeverisjen të. Liridono, kjo pyta, sa përqindo t'i japë hapsirë shumë shkurt dhe vendosja gruas në komunë të vitijës, po që sarin të keni besimin? Po, Gentiona, nga 10 drejtorit të cilat janë ekzistuese në komunën tonë, 4 drejtorit do t'i takojnë gruas, por të cilat do të jenë të mpërmbushura deri në fund. Pra nuk do t'ketë qalime dhe dalime deri në fund të mandat. Nuk do t'kemi 5% hapsirë gruaja në komunë të vitis? Ka mundësi për ndryshim deri në fund. Mirë po, me fillim të mandatit, 4 gratë do të jenë drejtoresha. Nëse do t'kemi kërkesa, apo do një ardhja, apo diçka nga një gruaj, cila do eshe vetë në atë pozicion, normalisht që kjo do t'jetë e mirësardhur. Ne edhe në listën e lëvizjes vetëvendosje nuk kemi bërë asë një numër me hapjen e kandidaturës tonë. Pra, si cila grua ka qenë e lirë që të futët në garë për mes listës së lëvizjes vetëvendosje, por në të njëtën ko edhe i kemi inkurajuar që të vinë dhe të hynë garës për mes subjektit tonë. Zotri Besimi, meri nga akëra? Po, falem dretë.
ma vit fakti këto partit që kanë kandidat për kryetor komune që nuk dolin me emra, i prezentu ko e kanë qeverisjen e arshme nëse e fitojnë mandatin. Është ma e udhës të dihet në fillim, para se me dalin vota, që nëse fiton për shembë Partia Demokratike apo Lidhja Lëvizja Vetëvendosja apo LDK, me pas kjo votuesi që edhe kot do ta ketë prej grave në udhëheqje. Mendoj se është pak problem për përfaqësimin i gruas, për arsye se gjithmonë në subjektet politike ka konotacione, me thonë gjuhën popullore ka bryla, dhe është problem njëri adekuat me mërim vendin adekuat. Mirë po, nëse na fitojmë edhe na kemë qasin këtë drejtim, mendoj që 50-50 duhet me qenë pa tjetër në qeverisin komunale e gra. Mirë po, me thonë drejtë në njërë sinqertë po flasë, me po sonë pushtet, qeverisin një kushalon komplet grave. Arsua është se janë ma punëtore. Falëndek. Pa e ndri shumë. Zotëri Ukshini nuk e thajtë, po që se do të fitan, do të arrinë besim, a ka çfarë hapsire do të jepë gruas në komunë të Vitisë? Do të japim hapësira 30% për qeverisje komunale. 30%? Femna. Nuk është 1% jeknaq. Premtimin e dhash më të mojë nëna. Nuk është 1% jeknaq, me si të qovë saj përket listës përfundimtare si që kërkon ju, Zotë Ymeri, nga kandidatët për kryetar të komunës Vitisë. Pra ne sot, si qdo natë realisht, kandidatët për kryetar, do t'jenë rreth orës 20:10 në debat po në RTK, andaj kjo do të mund të ishtë ndosan do një pyetje apo propozimi radhës nga kandidati juaj për kryetar të komunës Vitisë. Mendoj ma e udhës të ishe, këtë njërë që të shëhë qytetarit se kongë për votan, edhe kush do të qeverisht për shumë dikasterin e arsimit apo administratës apo këtë jone. Me qenë se kemi edhe shumë pak kohë, shumë pak minuta, duat të rikujtojmë njërë rezultatin në zgjedhorë të vitit 2013 dhe 2017 në për asamblej të komunës Vitisë, të shojmë se cila parti ka qenë kapsuar rritje dhe cilja rënje. Kemi LDK-n që ka pasur rritje në vitin 2017, 32.76, pasaj 37.39. AK LDD ka qenë 17.36, ka pasur rënje në 10.56. PDK 21.29, pasaj ka shënuar rënje në 20.71. Vetëvendosje në vitin 2013 ka pasur gjithsej 16.31. Më pastaj kemi ngëritje të vetëvendosjes në komunë të Vitisë për 22.60% dhe në AKR kemi pasur 4.71%, më pastaj në vitin 2017 3.37%. Më interesonë të adi në bazë të performansës suaj, zotri Aliu, me qenë se ju kemi përfajsuar së për shtetit dhe dritashëm, qëfar pristi në komunë të Vitisë? Sa më ndonë që do të ketë rritja, apo nësë më ndonë që do të ketë rënje? Ne prismi rritje të përqindjes për ansamblej komunale. Këte ndështë ajme ta pak borë që dhe herën e partë, të cilët shumë të ausilën dhe kur dajmë ka punu në diskriminim gjinisë vendurë. Êshtë i vetëmi subjekt të që ka guru, që vitin e kalumë i ka pas 5 femë në asambleiste dhe asë një si pas kohëtës, krejt kanë fitu me votë qytetarit. Pra ndaj edhe për hërtë parë kemë instalu shefin e grupës e ka pas LDK-ja femë. Por me gjithat e këto nuk jënë këtu për më bisedu, po jënë për më praktik më po, dhe këto ka ndohë. Pra ndaj unë konsideroj se LDK janë këto zjedhehin me synim të rritjes 37.39%. Sa parashen e rritjes, zotja ju? Me siguri rritje do të ketë nga elektorati që shijet, ne synoj me morë 50% në asamblejës. Asamblejës, dhe saj përket ka ndohet për kryetarë, keni sondajët të brendshme si qëndronë gara për kryetarë të komunës? Jo, vetëm sondajët e mbrëndshme, po edhe tjashtë me të analistat përqesin se Sokol Haliti fiton pa balotash. Pa balotash. Zonja Bistimi? Po, Gentiona, ne besuim fuqishëm në kandidatin tonë që kemi zgjedhur për që të tjetë kryetar i arshëm i komunës. Gjithashtu edhe në listën tonë për garë për asamblejë komunale, e cila është një listë me një kuadrë mjaftë të madhe, e cila është aktive vazhdimisht në teren dhe që ndronë ofër qytetarëve tonë. Dhe nga gjendja në të cilën ne jemi duke parë, nuk
nuk kemi sondazhe të tila apo diçka, por nga takimet të cilat i kemi vazhdimisht në teren me qytetarët tonë, ne besojmë se nga mandati i kaluar ku kemi qenë në opozita e parë me 6 përfaqësues në kuvendin komunal, ne do të fitojmë bendshëm pa balotazh dhe do të jemi 2 fishi i këshilltarëve komunal në kuvendin. Pra do të jemi 12 kandidat për asambli, 12 ulse në kuvendin komunal. Ndërka qësaj për këtë galës për kryetar të komunës, qëfar parashini? Thash edhe ma herët, ne besojmë se kryetarin do të fitoj bënd shumë pa balotash, përshka këse qytetari komunës Vitijës tashmë është ngopur nga premtimet e kryetarit që dy mandate të pa përfunduar, apo ndoshta edhe të pa filluar fare. Po, zotëri Haqiu? Po, ne mendojmë që kemi një kryetar që i kalon edhe kufit partijak, kandidati jonë për kryetar komune, Bekim Azizi, besoj do t'jetë si parti fituse, do t'jemi partia parë, Vitija do t'ketë balotaj, na jemi, e kemi edhe sloganin bashkë për Vitijen, kështu që po mendoj që... Me kënë si pasi është do t'jetë në balotaj? Në balotaj nuk e di, po do t'jetë me njerën për dy partive të mëdha, LDK dhe VV, ne mendojmë që do t'jemi partia e parë, pastaj në balotaj, do t'i dalmi partia fituse. Sa i përket listës për asamble komunale, ne kemi kadrat të ndryshum në listën tonë. Ne kemi qenë 6 asamblejës në këtë mandat 2017-2021. Ne mendojmë të kemi rritje 9-10 asamblejës në legislaturën në ashme 2021-2025. Keni edhe 10 sekunda kohë, keni pasur sondazhet e brendshme për këto që farin tani? Po, kemi sondazhet e brendshme dhe asë njëherë elektorati jonë nuk u kanë ma aktiv se sëtë për kryetarin e arshëm Bekim Azizi. Po, dhe zoti u këshinin? Ne si aleancë për kandidat komunal mendojmë me arrit deri në 15% të aty dikon 4 kandidatë, ma shumë nuk prisë. Faleminderit për përgjigjen tuaj, zoti Emiri. Faleminderit. Alianca Kosova e Re në vitin 2013 ka pas 4.71%, është shumë e vërtet, kemi pas një kandidat edhe ato femën. Në vitin 2017 kemi pas pak rënje 3.37%, mirë po tash, mendojmë fuqishëm që spaku dikon 10% të imërim rezultatet zgjedhore. Ku e së ndërtoj këtë fakt, analizën që e bojmë na me asamblejistët tonë, të gjithë i kemi studenta dhe njerëz të ri që i prinë garës dhe janë të punuar fuqishëm. Mjetet të shihet. Po, zotëri Aliu, me qenë se në vitin në zgjedhjet e punë keni pasur fuqi më të madhe elektorale, nuk dua t'ju lëshoj nga studio pa e pasur edhe një herë një premtim tuaj i saj përket hapësirës së gruas në komunën e Vitijës. Nëse nuk e dini se çfarë parashik kandidati juaj për kryetar, çfarë do të rekomandoni ju kandidatit për kryetar të komunës? Unë do të rekomendoj sërish të 2 ditë me nejtë, nëra se meritojnë, mund me qenë 6-7, se meritojnë, mund me qenë 3-4. Varet edhe nga interesimi të ytët të cilët të shvacim. Lutem se shumë ka presërisha, apo femnat të cilët njën të shkulluarat, të cilët nuk dojnë marë për 4 vitë, po dëshirojnë me mojtë verën e punës. Pra ndaj, du të kemë konsideratë se femnat kualitative kemë shumë viti, por të cilët nuk e dojnë barën e përgjësis për shkak të venit dhe profesionalizmit që është rënë. Faleminderit shumë që po, Kaulian. Kryetari Aliu tha që kemi pas 10 asamblejës në sa duket në mandatin e kaluar, 5 kemi pas gra dhe 5 bura, ata kanë fitu mandatin, po ju i keni diskriminu në qeverisje, që ose kanë pas 50% në votën e juaj në asamblejë komunale, ka qëndasht me qenë edhe 50% në qeverisje në juaj lokale. Aja është qështja ju në si e regullojmë atë qështje. Talan të ishë qënë vetëm subjektin tonë. Besoj që elektorotit kam ju në dëshku. Për këtë qeverisje edhe për diskriminim të gjinijës femërore. Aja që është mas mire, ne kemë arrit me pos për herë të parë në viti model një femën shefet grupëv të cilën e ke posë. E cila ka qenë 2 mujtë ditë, pasaj ka shku në qikëmëfës. Dhe ka shku në qikëmëfës dhe që është në burë, jo për vitin, po është në burë dhe nivel Kosovës, se si odhë heqet një qikëmëfës nivel vendit. Më falë, pa në në shmështë. Mire, a është odhë heqet të ju detoria e shëndetsijes nga një njeri dhe arsimit, që kënë në Kosovë nuk andodhë? Ka ndodha e për një mujtë, dhe dhe sa ku në këtë qështja pandemi. Si një pas kodra, ta dhe dikush tjetër dhejtërinë në arsimin, kuse tjetër shëndetsijës. E kena vendosë dhe tjetër. Jo, 3 mujtë ditë, një person e ka dhe dhejtërinë në shëndetsijës e të arsimit.
fala banon me. Unë ju dëshiroj juve pensionin dhe mësar shikon në pushtetin e Vitijes. E keni dëmtuar shumë që qytetarët e Vitijes, një fat mirësi që qytetarët shumë edhe Vitijen. Qytetarët e Vitijes e dinë edhe LDK-n, e dinë edhe Sokolalitin, edhe Sanalit, dhe e dinë edhe Taulan të Gjion dhe ekipin e tij. Po, Sokolalitin e dinë për keqpërdorimet, e dinë për të gjitha që ka bërë komunë e Vitijes. Lutem, nëse flisni për keqpërdorimet, duhet të flisni me fakte ose mos të flisni fare. Kemi fakte, ne bazova fakte. Fal, mos jas bash shtatorët me. Porna. Un jam i shoti të Vërban, komuna Vitijes, shoti juën dy mandate ka dhënë Sokolaliti. Ka e realitet, kjo në të fushë ka do, realitet si jetoj atë. Uj nuk kena, mas shumë të komunë vitin një shatë e ju e mblenë uj, me pare mblenë për ujësjesit. Nuk kena uj, që dë mandate na ka premë të uj, uj nuk ka. Cevat me kam nuk, për dhe kjo e kam nuk atë cevat, kjo e kam marë, as një sa kry, s'ka uj vërbani, as një. As qytetit vitijes nuk ka uj? Për uj, shumë hekni. Të lutë në kretar. Ja, veç për dhe kjo nuk i ka vendosur, dhe mandate uj s'na keni për unë. Nuk kam shumë për filozofani, ma pak, ma bëtë. Realitet, unë jam i vërbani, uj s'kje. Edhe kanalizimin mësim s'ka kry. Që ke punu vitijen, a ka qytetit vitijes uj, ndërruaj në kretar? Ka dhe qytetit vitijes uj. Vitija është kozmetikës. E kan vitija për uj, ka investimit, ka kualitet. E kan dëshmu që të tonë vitit 2017, kan me ta dëshmu edhe me 17 të tonë. Qëtëtohet me nëzit që me pesin 17 të tonë. Taulan, nuk kemi drejtë fjasin në emër të qytetarëve, qytetarët vendosin, është shumë afër kemi kohën kur ata vendosin, nuk varet nga dëshirat personale të ndëruar shikues. Për mua ishte kënaqësi të kem këtë bashkëbisedim me ju. Faleminderit shumë, pra edhe njëherë i kujtojmë që sot rreth orës 20:10 do të jenë kandidatët për kryetar të komunës së Vitisë po në RTK. Ndërkaq që nesër do të jemi me komunën e Fushë-Kosovës dhe me kolegën time Blerta Funiçi Kabashi. Miru pafshim.